Mirë të Vision Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites. Jemi në pjesën e parë sot për të folur për një djalë i cili ditën e djeshme na ka surprizuar, por edhe emocionuar njëkohësisht teksa shënoi golin e parë në ndeshjen mes Shqipërisë dhe Kroacisë. Po flasim për Qazim Laçin. Ishte ai që i ndezi zemrat e të gjithë shqiptarëve dhe ne sot do të flasim pikërisht për të. Për një djalë i cili në fakt gjithmonë është fokusuar në karrierën e tij duke folur pak për veten dhe pak veta e din në fakt që ai para shumë vitesh ishte pjesë e një familje emigrantësh që shkuan në Greqi për një të ardhme më të mirë. Do të jemi me babain e Qazimit, Eminin, i cili do të na tregojë më shumë për jetën e Qazimit vet, por edhe për aspiratat, emocionet e bukura që kanë patur gjatë këtij europiani. Sa kaq në pjesën tjetër të programit do të kemi një çift shumë interesant. Ata u dashuruan para 8 vitesh në Belgjik dhe sot jetojnë në fshat, në një fshat të Vlorës, në Kanin konkretisht, duke e lënë pas atë jetën në Bruksel, një jetë totalisht ndryshe. Liroj është pikërisht nga Belgjika, ndërsa Klea nga Berati, dhe siç e thash zgjodhën Vlorën, do të na tregojnë vetë sepse ata vendosën që të zhvendosen për të jetuar në Shqipëri. Në pjesën e fundit të programit do të jemi me një nga vajzat më të bukura të Shqipërisë, me Iliada Baçin. Ajo është kurorëzuar Miss në vitin 2020 dhe sot jeta e saj është e fokusuar mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, aty ku edhe vazhdon studimet. Që në vitet e para në fakt kur ajo u kurorëzua, binte në sy për artikulimin e saj, për mençurinë që tregonte. Dhe sot ne e rikthejmë sigurisht në vizionin e pasdites për të na treguar se si është jeta e saj 4 vite pasi mori titullin Miss. Unë dua që fillimisht falenderoj edhe Zenith Travel, ata cilët na japin mundësinë të kemi pushime sa më të bukura. Tashmë në sezonin veror mund të shkojmë edhe në destinacione më të largëta sepse Zenith Travel na jep mundësinë që të kemi paketa sipas kritereve tona. Vetëm nëpërmjet një klikimi ju mund zbuloni oferta nga më të ndryshmet. Do ta nisim sikurse e thash me zotin Emin. Ai është babai i Qazim Laçit, djali i cili ditën e djeshme na emocionoi të gjithëve me golin e parë që i shënuam Kroacisë. Unë e përshëndes më njëherë sepse kemi në një lidhje Skype. Është shumë kënaqësi zoti Emin t'ju kem në vizionin e pasdites për të folur për emocionet, për të folur edhe për krenarinë që ju ndjeni besoj për djalin tuaj. Mirë se vini. Mirë se ju gjeta, përshëndetje. Besoj i lodhur pak sepse po ndiqni djalin tuaj. Jeni në Gjermani? Në Gjermani, Düsseldorf. Në Düsseldorf. I keni patur mundësinë të jeni besoj edhe në ndeshjen me Italinë edhe dje në stadium? Po. Plot me emocione? Më tregoni pak, si janë këto ndjesitë e para pak orë pas ndeshjes ku emri i djalit tuaj është emri më i përmendur mund të themi tashmë nga të gjitha mediat. Ju falenderoj me gjithë zemrën. Unë dhe bashkëshortja ime. Ju përshëndesim të dyve, ju përshëndesim. Edhe zonja ka qenë në stadium, keni qenë të dy në stadium? Po. O sa bukur. Pa zonjë na vjen nuk mund të shkoj në stadium. Shumë bukur, më vjen shumë mirë. Është besoj krenaristi, që tham pak më parë, për ju të shihni djalin tuaj që është kthyer në atë njeriu që ka emocionuar të gjithë shqiptarët, paktën në ndeshjen e djeshme që ne kishim shumë pritshmëri se do të arrinim një fitore. Për ju si ka qenë? Keni qenë dhe në stadium, e keni parë aty atë golin e parë, më tregoni pak për emocionet. Ishin emocionet e paparashikuara. Me të thënë drejtën, unë para 2 ditësh bëra një intervistë me një kanal tjetër, edhe i thash rezultati do jetë 2-1, më pritën për rezultati. Nuk do në rezultati 2-1, isha shumë i bindur se do fitoshim me Kroacinë, sepse kemi ca qëna, kemi një brez shumë të lumtur, shumë të fortë. Duhet me thënë, nuk qemë me fatë sepse ramë me 3 skuadrat më të fortat të Evropës. Para 4 vjetësh, duhet të themi se Kroatia ishte një ndër 4 vendet më të mira të Evropës. Mirë po, me qunat që kemi, jo sepse është djali im atje, nuk ta them përbëri, kemi një brez shumë të artë. Dhe emocionet e mia ishin të paparashikuara. Dem tani, dy emocione më kanë vëzuar kaq shumë, ditë kur lini Qazimi dhe goli i djeshut. shumë e bukur kjo. E prisnit që do të shënonte? E prisnit që do të shënonte gol ditën e djeshme? I kam thënë bashkëshortes, kur e kam pa ku ka shkelmu topin e parë, dje si ka shkelmu topin e parë që u hapë ndesha, e shkelme Qazimi. E goditi Qazimi dhe i kam thënë, nusës dhe bëje gol.
jam se të fitosha po, po se të bëjë këtë qazimi, i kom thënë sa djumë, në ato minuta, ka pa. Në ndjenë diqka qazimi të bëjë gërë. Zemra e babit, e ndjehu me njerë, sa po shkelmoj topin e parë. Kom hiku djekë dhe djekë, erdi qazimi kë kornje, kom hika djekë, kom hikë, ca tifozat ku qezim, mbashin e hipa lartë, Nuk e disha të mëndë që ka të bëjë. Unë kam letuar shumë tituj që thonin kjo ndeshja mes Shqipërisë dhe Kroacisë, nuk është për njerëzit të cilët e kanë patur zemrën e dobët, sepse realisht kemi qenë gjithkohon me zemrën në peshë, pra duke pritur qëfar do të ndodhë, nga kanë emocionuar shumë. Ka qenë kështu edhe për ju me Ankë, nuk e di edhe për bashkëshorët, e mbesoj se edhe ajo e ndjek ndeshjen, si shmë thatë. Me shumë ankë, por i dhe të thëmë dhe një gjatë jetë më ka bërë shumë përshqipje, ishte një ndeshje shumë vlatërore. Me ato tifozë Kroacis, ishim të gjithë bashkë, të gjithë lumtur. Më ka bo përshqipi ka që duku përqakua njëj me tjetërin. Por ndeshja ishte shumë mamë. E kemi patur këtë eksperiencë edhe me Italinë, dhe në fakt kjo është gjëja kryesore që kemi vënë re në këtë Europian, si do që të shkoj rruga e Shqipërisë. Kjo ndjesia me tifozët e tjerë cilët i kemi patur edhe kundërshtarë. Ju keni qënë edhe në ndeshjen me Italinë, besoj të tjeni edhe në ndeshjen me Spanjën. Pas ndeshjes, jeni personët e parë që takon qazimi? Si ndodhi ditën e djeshme, pas i dollët nga stadiumi, patët mundësin të takonit? Dje isha personi parë. Jënë stadium, kërë edhe nga stadiumi, me merë telefon, babi thot, pritëm keni restorant që po vinte komptarja, gjithë komptarja. Ku kanë arë qunët, mbi gjithme në qunëve jam shumë njoftën me thomajnë, me njofi dhe si baba gjithë, jam shok me gjithë. Mbi gjithme në qunëve erë dhe në trapez dhe bëmë fotografi, isha me një di tifozat kuqeti, që janë tifozat kuqeti, i kam shok nga Shkoda, nga Tirana, ishin bashkë, ishin qakë që shumë të ndumëta. Tha babi pritëm atje, tha se... Qëfar ju ka thënë? Si ishte ndjerë veta i gjatë ndeshjes? Ishte i entuziasmuar për golin e para, apo i kesha ardhur që nuk fituan? Ai gjithë mund, tha u babi, tha du të kishin pas pak fatë. Gjithë mund ke fatë, tha du të kishin fituar, këtë ndeshje, tha në kanë gjelë marak, du të kishin fituar. Je pëse bërë e gëllun. Tha ishim, tha në kulmi, tha në presjen, tha ndaj kuracis, tha... Nuk patëm fatë, sa të ska gjë, ata futbol i këshuar të bërë. E vërtet. Keni qërë një, zote e minë, që keni dashur që qazimit bëhe pjesë e futbolit, si gjdo prindë, si që ndodhë gjithmonë në fakt që të pakte në vitet e para, janë prindrit ata që i drejtojnë në rrugë të ndryshme. Këtë arit dhe qeshim fakt se këtu të gjithë mamaja e fëmive, e duke dhja ke fëmija, je martuar të bërë. Jo, por e dindjesin e prindërve të mi, kështu që e kuptoj shumë mirë si ka shumë për ju, besoj. Unë isha kundërtar me nusën këtu në këtë mes, sepse erdhëm nga në emigracion dhe djali ka lindur në Shqipëri, në kashtirot të Dibrës. Edhe e përre të rrës. Kur mora nusën, 8 mujë nusëja kanë, kemi gjetë pa qazimi një lartë gjishës dhe gjishit. Bjetë babi tim edhe mami tim një lartë qazimi. Kur e djali, moshët gjatë vjetë, e pashë se e qova këti skuadë e lagjës ku banosha në galare dhe e parë se kishtë talent. Nese nga vitet me dhe që u bërë 7 me të vjeqë e erdi koha që janë të bëjmë, dhe lë dhe është vazhdoj e shkolla dhe lë e futbolin, se nuk përfim të duja bashkë. E rishë shumë i mirë dhe në shkollë, e i thamë nusë përës, unë dhe janë të ndë e shkollë. Këmë ba një, nuk e bi, për familjë dhimi ka zotë, pajlet për i zotit e dhe fatit. Ka qënë dhe akord bashkëshorët e juaj që ta linte shkollën qazimi? Tani po. Në atë kohë nuk ishte dhe akord. Me të fëndreten e kombohun me qazimin, nga vëndet i qazimit, a mo babi të mos më ndanë futbolin. Qante, vetër e vitin nga Anglishtja së qishte ko, qishte prodispia gjerë, vardun futbolin në moshe 18 veqare, ikun Qipër prej parë. Po, kom pas pak kodrë, pak të ku ka bo kontratën e parë, ka thënë mund që jam... Jo më falë, ka thënë neve emigratë, ta në qatë përta ta një mamaj, se faktik i shkolla në shkollë gjithmonë. Dhe keni bërë ka shmirë, sepse ne kemi një talent, kemi një njëri cili në fakt po na emocionon me komtarën. Kjo Europiana ka bërë gjithve që t'jemi edhe më shumë tifoz, edhe ne që jemi vajza që shpesherë nuk kemi shumë përshira në futbol, e kemi të pa mundër të mos e shojmë komtarën tonë. Dhe kur kemi emra si djali juaj, cilët na emocionojnë pa tjetër që është një vlerë shtuar dhe ju falenderoj ma dje që keni patur mundësin edhe me sakrificave, se ju e thatë pak më parë, keni emigruar para shumë vitesh dhe besoj nuk ka qenë e letë apo jo, si kanë qenë fillimet tuaja në Greqi?
Shumë. Dhe në vitin timi kemi qenë shumë të vështirë. Shumë të vështirë. Në vitin timi mbrapa pata fatin të takojnë nga afër Bled Fedliun, kur erdhi edhe i Roma në vilajin ku banoj unë, ati u bo mitingu. Edhe kur edhe mbram dark më thanë se kom pa të ta përgëzej personalisht, ki të folur shumë për familjen time. Se i të kohë e sërinë, thash, shiko. Në ndishtë policia nga mrapa, se me diramën. Thash, për pare nga kapte policia për avizit dimi, tani po në ndjekë, pas ka të të mështë. Edhe, ka të njëta shumë e vështirë, me thonë demi dimi. Pas vizit dimi, shqyqirë zotin, në shqiptarët jemi dhe kemi shumë vullnet, kemi shumë, pra edhe të thashtë dhe bërë para, pa. Me këtë kulturi që ka në lanë sportashtit të një, ka qenë gjë e më e bukur. Dhe tani flasin dhe gjerman shumë, me edhe gjerman që më thonë, janë sportdashit me të dashur dhe me të lumtur. Dhe tani kanë dhënë gjërat më të mira. E vërtet. Ju jetoni në Greqi apo jo? Teksa Qazimi është dashur që të jetojë në Çeki, duke qenë se është i angazhuar atje. E ndjeni mungesën e tij apo jeni mësuar tani edhe është më ndryshe? Jo, edhe unë edhe bashkëshortja e ndjejmë shumë, edhe ka dhe një vëllat vogël, kam djalin e vogël 23, e ndjejmë shumë, sepse sa herë që shkojmë, se na ka marrë shumë shpesh në Çeki, dhe atje bëri, mas 13 vitesh, bëri, mori dabli, mori kampionat dhe kuk, edhe na ston atje, rrime. Mi po në sa të ndami nga Qazimi, nuk jemi, në themi nuk jemi në ngopur ma atje. Po djalin e vogël e keni përfshirë në futbol, a ka dhe ai talent për të luajtur, nuk është i përfshirë? Në përfshira një 5 vjetë, po nuk mundi, nuk ishte edhe... Një për familje, mjafton që Qazimi t'javi më të mirën. Djalin e vogël e kam elektricistë. Unë uroj që t'jeni mirë, t'keni mundësin për gjatë gjithë europianit, t'keni emocione sa më të bukura, edhe ne t'i kemi këto emocione, qoftë nga djali juaj, për nga gjithë çunat e kombëtares. Ju falenderoj shumë të dyve që ishin në vizionin e pasdites, ishte shumë kënaqësi. Do të të falenderoj bashkëshorten, kjo ka qenë shpresa jonë e familjes tonë, kjo ka qenë vullneti jonë. Pa këtë zonë në nuk dhe ikim për para, sunë dhe atë qëllimi. E tha, mirë më vjene, e them gjithmonë, kur i dëgjoj burat që i vlerësojnë bashkëshortet e tyre, është një mesaj shumë i bukur për gjitha ta ishë nga të gjojmë, që unë e vlerësojnë nga ana juaj mbi gjitha, zotë e minë. Kje ka luftuar e që mu pa të dhemi një bëri, zotë. Shumë falenderoj nga ana juaj. Ju falenderoj shumë. Historia e Qazimit shpresoj që të kthehet në një nga ato histori që bëhen filma, siç kemi parë edhe për yjet më të mëdhenj që e kanë nisur nga shumë vështirësi, me shumë sakrifica dhe janë bërë yje botërorë që i duan të gjithë. Shpresoj këtë rrugë të ketë edhe djali juaj. Unë ju falenderoj shumë që ishit në vizionin e pasdites. Shumë falenderoj. Kënaqësi. Ne do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare. Kthehemi vetëm pas pak.